Çfarë nëse nerva e sipër i themi një familjari që po të kërkova me bona i gjo vdeksha? Mirë po unë u bona pishmon, po nga ngel menja aty. E ke prasysh, se të kalamajt e vejgjit. Pa hajë në shala, se ke për të vdek, ri i qetë. Ke për të vdek kur të kesh kujtë zoti. Kështë që mos e vrit menjen. Përderisa e bo pishmon, nuk e për vdek në shala, ri i qetë.